Mirë, tani është koha të flasim pak për shahun, do të promovojmë dy libra të zotit Mulaim Shehu, është Hapjet e Lojës së Shahut, si dhe libri tjetër Përfundimet e Shahut me 1001 pozicione. Zotit Mulaim, mirë mëngjesi, mirë sërdhët. Mirë mëngjesi, mirë së gjithë. Dy libra voluminoz me peshtë madhe edhe di që do të gjojnë kureshtje, sidomos të ata që e pëlqejnë Lojën e Shahut. Sigurisht ka marrë një kohë gjatë derisa ke arrit me finalizu të dy librat. Po, zakonisht fillova me përpilimin e librit të Përfundimet të Shahut, në bazë të asaj se shumica dërmuese e kampioneve kanë thonë se shahu fillohet të mësohet nga përfundimet, pastaj vjen hapjet dhe në fund mes loja ose mes i lojës. A do thot të klitë prej fundit po, fillohet? Po, fillohet prej fundit, me gjithse ne të kaluar, ne ish sistemin tonë, si thëmi, e kemi fillu gabimisht kur kemi fillu të mësohet shahin nga hapjet. Nga hapjet. Por, shumica dërmuese shahistëve, kampion bëdhën ka thonë shahin mësohet nga përfundimet nga përfundimet. E lojës së shahit. Keni qenë shahistën në të kaluarën, sigurisht, nuk do menë kjo? Si junior kam lujt pak për vëllazimin, Rauvesin, mandej me shahin thua se jom përshëndet, mbi 20 vite jam jashtë në mërgim, me shahin jom përshëndet. Po para disa vitesh u ktheva rrethisht. Si duke kjo nuk i kam thonë shahat lëm të mirë, po i pas kam, vetëm e pas na përshëndet. Po e qysh ka mundësi që ke arrit me i botu dy libra derisa nuk për një kohë gjatë ke pauzu po, në shahat? Po, ku pauzu, po ato elementet bas i kum pas. Sepse si junior kum lizu disa literatura në gjuhën bëshnjaka, po të themi sërbi, si që është përshëra Shauske Bukvar, Shauska Qitanka, Igra Miljone dhe të tjerat. Edhe që kanë bet ato elementet, bazët e njërisë së shahut. Qka duhet ditur mësë mirë një shahist i ri, njërë që të arrit të bëtë ndosha në tardë në shahisti mirë? Shahisti faktikisht pak një munges të nga është, një pënges dhe munges, sepse dështë të thëmë këtë, për kunder talentit e matë që ka pas dhe ka Kasparovi, në moshën 16 veçare, aje në bibliotekin e ti ka pas 260 libra shajstike. 260 libra? Do të thëtë, për kunder talentit që ka, duhet edhe leximi. Edhe për kunder faktit që njerë ka rrit një fitore kunder kompjuterit e IBM-it, më pas me avancimin e këti kompjuteri ka humë. Ai ka rrit në fitore në parë ndaj kompjuterit, sepse shahisti si që i kalibër që ishte Kasparovi, mund të vijë në ndërko me risi, levizje risi që kompjuteri nuk mund të ketë. Po, sigurisht. Po të kompjuterit që ndërë një qështë tjetër, e zgjedhë levizin ma shpejt. Ma shpejt, sigurisht. Qka mund gjenë dashamirët e shahut në këta dy libra, Përfundimet e Shahut dhe Fillimet? Në Përfundimet e Shahut mund të gjenë që i ka disa kapituj, përveç që ndahat si figura në 6 kapituj, Përfundimet me Ushtar, Përfundimet me Kuaj, Përfundimet me File, Përfundimet me Kalab, Përfundimet me Mërëndresh, dhe Përfundimet me Mbret. Ka dhe një element tjetër aty që kom hedhë, termat shahistike në përfundimin e lojës, se ka termat specifike që përdore për hapje, për mes lojë dhe për përfundime. Kja është, e dyta një specifika aty, këm pak një kapitull i vogël, termat shahistike në fjallorët Shqip-Shqip. Shqip-Shqip. Qëllimi im ka qenë këtu, që të shprehem sa ma pasër me terma të shahut. Të mësë të thomi, unë e kumë... Për shambull, ndo një pitin. Për shambull, të mësë të thomi tore, të mësë të thomi top, se kja e para është në ndikimin italisë, e dyta në ndikimin e sërbisë. Si thuet topit? Kala. Kala, a, kala, okej. Fjallori i gjuhës shopë në Shqipe. Fjallori i gjuhës shopë në Shqipe, kala. Këtu është kja. Në themë ma herë që do të në tërgosh një prej hipotezeve. Kja është një pozicion, ose studim, po është një karakteristik të duhet të përfundojmë sa ma shpet, në mënyrë që të përfitojmë dhe në kohë. Levizin e parë i zakonisht i bardhe të nëheq, dhe këtu e pret mati. Kështu që i imponohet të zihu të ikë me mbretnesh, me mbret. Me një shah që i jep mbretit të mos ikë në këtë diagonale, ndëtërohet këtu. Kë pasaj vjen me këtë shah, nëse hinë në këtë anë, do të merë edhe matin e shpet, po na nuk do të vënohë matin ma shumë. Kja është një levizje, këtu, dhe pas sa levizje,
vjen kja lëvizje, shahe. Okej. Okay. Dhe u kry. Pak ka dhe endi, diçka, po me që se jemi kohat e mjaftushme. Me sa potese zakonisht, mësë shpejti mund bëhasha. Në librin e, për, e hapjet e shahat, kom cek aty edhe një kapitull për 101 lojn, miniatura. Miniatura në terminologjinë e shahat dhe të thot një loj e cila përfundon prej levizës e dytë deri në levizet 20. Pa. Pas levizit nuk konsiderohet si miniatur. Dhe miniatura ma e afrët që mund t'i i pëshat, është i ziu i jep të bardhi për dy levizit. Pa. Dhe sigurisht folësh për shahën do duesh ndoshta edhe ore, ore të tëra. Por, me... Të flasim për shahën në duhet pa. Pasëm e të shekuj, me se është i lash për pa. Pasëm e të shekuj. Me gjitha të qëlimi kësaj bisede ishte të promovimi këtyre dy librave, të cilët të sigurisht që dashamirët e shahut mund t'i gjenë treg, do të na thuash se ku mund t'i gjenë këta libra? Po, mund t'i gjenë në bibliotekë, në librari, në Prishtin, po edhe aty ku jetojnë në Gjakov. Në Gjakov, sigurisht. Zotë Shehu, ju falenderi shumë që ishit pjesë e programit mëngjesit, ndoshta në ndonjë emision tjetër do të mund t'i balafaqojmë edhe dy shahes në një minutazh më të gjatë, në, të shohim teori dhe, dhe praktik një të kohë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit mëngjesit. Faleminderit edhe për jush, shfrytëzoj në këtë rast dhe i përshëndes të gjithë shokët e mi, veç mas shahistët. Shahistët, faleminderit shumë, shëndet dhe fund mbar. Miq, përfunduam edhe bisedën me zotin Mulaim Shehu, autor i dy librave, Përfundimet e Shahut, siç e tha edhe zoti Shehu që filluat mësohet prej fundi dhe Hapjet e Lojës së Shahut. Këtu përfundojmë edhe me programin e mëngjesit. Faleminderit shumë që u shoqëruat me ne. A dëgjohemi pas pak në Radio 21. Tung tung.